Po dhe nata ragaibit, nata mirazit dhe nata beratit, a logaritën në të mlaje. A do të me agjerua ka argumente për agjerime, po veqime në këtyre në dojë. Këto janë bidate. Janë risi në fejnë Allah s.w.t. dhe nuk kanë bazë asë në Koran, asë sunet për i gamerit s.w.t. Alësa mirë, po janë gjëra që i kanë shpik musliman dhe shekujt e ma vëndshëm. Pra s'kanë egzistu këto gjëra asë në kone për janë sa mas kone, sahabe, asë tabinve, asë tabit tabinve, edhe ma vëndë. Këtë vëndë një shpik këto gjëra. Pra ndaj, pra veqimi këtyre gjërave, i këtyre netve, qoftë me një adhurim caktum, me namaz, që shëshunë ata namaz e elfije, ose e ragaibit, ose namaz e tjerë, ose agjerimi ditëve të këtyre netve, këto janë për bidateve, po nuk ka argument në sunetin e pejgamberit. Madje vetë për natën e mirajit nuk ka argument se kur ka ndonë saksisht, nuk dihet. Po, kur ka ndodhë nata e mirajit, Israës e mirajit, nuk dihet sakt. Ma dhja dhe për vitën e ndodhë se ka mos pajtime zinë, vetë ka ndodhë. Të mënë se islami nuk ka shtu rënsi këture nedve se data vëse. Të mënë rënsia ka qenë të me përfitu për i kësaj nate. Si do qoftë, veqimi këture nedve pra është për i bidateve. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka paralajmëru për bidat. Edhe çështja e bidat nuk është e lehtë. Po nuk do të dikush më thon, "Nashta o bidat, po ajt un po agjeroj se nashta fitoj diçka." Ka disa njerëz shkojnë me këtë mënyrë të menduarit. Ka mësi me kom bidat, po un po agjeroj se nashta ka diçka të sakto, jo. Ton bidatet si bidate janë shumë domethënë gjuna i madh në Islam. Pra, bidatet janë më të rrezikshme se sa gjunahet. Kështu në përgjithësi. Për arsye se bidatet janë akuzë ndaj Allahut, akuzë ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, akuzë ndaj sahabeve. Ta akuzë ndaj Allahut është se Allahu ka thonë el yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Sot e plotsova fen timin ndaj jush dhe e përkryva dhuntim time ndajush. Do fen time për juve dhe plotsova dhuntim time ndajush. Pa Allahu ka thonë Kur'an që e kum plotsu fen. Kurse ti po thu jo. Do të thonë Kur'an nuk ka përmend nata mirajit që do të mu festu as nata e ragaibit, as nata e beratit. Kështu që feja ka ka mangët. Pas ka nevojë mu plotsu. Kurse Allahu thotë e kum plotsu. Atër kjo është akuzë ndaj Allahut. Gjithashtu është akuzë ndaj pejgamberit, sa më thonë që përjanë se mos e theme i ka ditë që këto janë e të mdhaja, ose si ka ditë. Me thonë si ka ditë, kjo është shumë rëzik. Ta më përjanë nuk pas ka ditë, ishka prej fejë se ti pedin. Me thonë i ka ditë, kjo është edhe ma rëzik. Se me thonë ka ditë që kjo janë këto prej fejë, po së në basak të regunive. Dhe me thonë, pe akuzon me jeson për trahti, që se paska përcjell mesajin e plot prej Allahot, paska lonë diçka mungu. Gjithashtu është pasaj akuzë ndaj sahabeve. Nëse supozojmë që, dhe honë Allah ja kam su këto gjëra për jansëm, edhe për jansëm i ka ditë dhe ja ka përcjell sahabeve, sahabet i paska mojnë pëshef të apinive, si paska në transmitu. Edhe paska në orë muslimat mas një 4-5 shekujve, edhe i paska në zbulu që i këtojnë për nedët muaj. Andaj, pra, për këtë arsye bidatet janë të rrezikshme dhe bidatet janë më dashura për iblisin, për shejtanin se sa gjunat që i bën njerëzit. Për arsye se njeriu kur bën gjuna e din që po bën gjuna. Edhe shpreson që një ditë ka mu pendu për atë gjunë. Mirë, po ai që bën bidat ai kur nuk mendon mu pendu për ti, nga se mendon që është duke bëu adhurim. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka paralajmëruar për bidateve duke qenë në jetën e tij kur s'ka pas bidate. Po në çdo hutbë gjumos, në çdo ligjërim që ja ka mojtë sahabeve, pejgamberi sa më ka fillu ligjërimin edhe hutbën ka thonë, po me atë hutbë të lhaqë që është e njërë, në fund ka thonë, uzimi më i mirë është uzimi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pasaj ka thonë, çdo risi është bidat, edhe çdo bidat është humbje. Çdo risi është bidat, dhe çdo bidat është humbje. Pra nëse shkon ti mas bidateve, ke shkuar drejt humbjes, drejt devimit, ke deviju pi rrugës drejt. Edhe ka në transmetime të tjera, çdo humbje është në zjarr. Kur ti
Kur te devion rrugën e drejt, rrugën cilën ka qenë Bejën Somë nuk për ndjek, për shkanë mas tyre bidatëve, për devion këtë rrugë, atër kemi përfundun zjarë. Allah në rritë. Shë që qështja bidatëve nuk është e letë. Nuk do të me morë si diçka të letë edhe, është traditë, na u kanë, për vazhdoj që traditë jo. A se dime këto i bën gjuna, Allah së më talë, dhe bën gjuna ka gjatë madhë. Dhe më thonë që në parim, i bidatët janë ma të rana se sa gjuna që i bën njërës. Allah në përmendaj këto, pra nuk i ka festu, nuk i ka vequ me adhurime, as pejgamberi, sa më thonë këto net, as sahabët, as, dhe më thonë, gjeneratat ma sahabëve, këto s'kanë qitë një ora këto. Dhe përmendaj sa më pra, kër i ka lavdru njerës, i ka lavdru vetëm tri gjeneratet e para. Pra ka thonë njerës të matë mirë, janë ata në cilët janë në kohën tem, gjenerata ime, brezim, pasaj ata që vinë pas tyre, pasaj ata që vinë pas tyre. Për këtë arsye, qëto bidata dhe bidata e tjera në këto tri gjeneratet e para nuk janë përhapë, nuk janë qenë prezente. Kanë qenë disa mirë, po shumë të izolume. Po në këto tri gjeneratet e para ka qenë përhapë për suneti për i Amerison, për pas rrugë cilën kanë qenë pejgamberi dhe sahabët shokët e tij. Pastaj mbas tyre tri gjeneratave ose brezave të parë kanë filluar me hime të mëdha këto risitë dhe bidatë në fejë Allahut. Kështu që domethënë ajo që nuk çu ka thënë Imam Maliku, Allah mëshoft, ajo që nuk ka qenë fe në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nuk është fe asat. Ma që to nuk i ka festuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, as nuk i ka veçuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shokët e tij. Kështu që nuk janë prej fesë të Allahut. Ka se nuk ka qenë fe, prej fe së Allah në kone e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Edhe gjithashtu thot kush pretendon që ka bidat mirë, atar pretendon që për nësame ka tratu shpallën, ka tratu mesajën që ja ka dhonë Allah, tonë që e pas ka lonë mongë. Kështu që ndikujnë mundet me thonë, a mirë, qenë ka bidatë, po jenë bidatët mira, nuk ka bidat mirë nësë. Për nësame ka dhonë kullu bidratin dhalale, gjdo bidat është humbja, nuk ka bidat mirë. Këtë bidatët janë pra humbja.